Kurti dhe Vučić do të dialogon sërish në Bruxelles më 2 maj. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian, Peter Sano, konfirmoi takimin e radhës së nivelit të lartë mes liderëve të Kosovës dhe Serbisë, ndërsa bërë edhe një njoftim të rëndësishëm. BE zyrtarizoi formimin e komisionit të përbashkët për monitorimin e zbatimit të marrëveshjes së arritur mes Prishtinës dhe Beogradit për normalizimin e marrëdhënieve. Detyra e Komisionit të Përbashkët është që të mbikëqyrë implementimin e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë dhe aneksimin e zbatimit të saj. Ky është rezultat konkret dhe implementim konkret i asaj që ishte arritur para 30 ditësh në takimin e nivelit të lartë mes presidentëve të Serbisë Vučić dhe kryeministit të Kosovës Kurti, ka deklaruar zëdhënësi i BE-s Peter Stano. Kosova do të përfaqësohet nga ambasadori i saj në Bruxelles, Agron Bajrami, ndërsa Serbia do të përfaqësohet nga kryenegociatori i saj, Petar Petković. Formimi i këtij komisioni përbën dhe hapin e parë zyrtar drejt nisjes së zbatimit të marrëveshjes së pranuar me 27 maj në Bruxelles nga Kurti dhe Vučić, dhe pas pajtimit për aneksimin e implementimin në takimin e orit, më 18 mars.